Shqipëria dhe vendimarja është kapur peng nga grupe të strukturuara kriminale. Nuk ka qenë kështu para 5 ose 10 vjetëve. Është bërë shumë më keq sot. Këto grupe kriminale influencojnë vendimarjen e ekzekutivit, influencojnë gjithashtu edhe votimin këtu në parlament. Përmes grupeve të ndryshme parlamentare dhe do të vazhdojnë të ushtrojnë të njëjtën influencë edhe në zgjedhjet e 25 prillit, që do të jenë çdo gjë përveç se të lira dhe të barabarta. Nuk ka gardë barabart në 25 prill. Harrojeni këtë muhabet. Nuk ka vot të lirë në 25 prill. Vota është e paracaktuar dhe është një dhuratë që opozita e bashkuar në Thonjza ja ka bërë Edi Ramës për mandatin e tretë. Ja, sot doli Edi Rama në mëngjes, e dëgjova në radio, teksa po vija për në parlament. Tha, zgjedhjet janë projekt i përbashkët. Rregullat e lojës i kemi vendosur bashkë. Kështu që bashkë do i shërbejmë njëri tjetrit për të siguruar vazhdimsinë e pushtetit të kriminalizuar në kurrizë të shqiptarëve. Mbajni mend ç'po ju them të nderuar koleg. Mund të jem, mund edhe mos të jem në këtë parlament kur kjo të ndodhi fatkeqësisht. Por Shqipëria do të mbizdotrohet nga vrasje politike dhe mafioze, tamam si në Sicilinë e viteve 70 dhe 80.